Zoti jashtë gji, a mund të na thoni diçka për jetën tuaj, kryesisht kjo që lidhet me kontributet tuaja në lëmin e studimeve apo të gazetarisë? Nuk di se çfarë them për kontributin tim. Unë quhem Olsi Jazexhi, jam duke aktualisht jam kërkues mbi identitetin apo më saktë procesin e modernizimit në Shqipëri. Kam botuar dhe botoj her pas herë shkrime në për gazetat të ndryshme që lidhen me çështjen e identitetit, problemeve kulturore në Shqipëri, por edhe në Kosovë, dhe në të shtë ndonjës kaluarën komuniste të të vëndit. Për aktiviteti juaj përmbledhet vetëm në artikuj apo edhe në studime, plus për botime librash apo? Aktualisht nuk jam, domethënë nuk kam botuar ndonjë libër. Jam duke bër tezën time të doktoraturës. Doktoraturës ku merrem me procesin e modernizimit dhe shekularizimit apo laicizimit që ka ndodhur në Shqipëri në fillim të shekullit të 20. Pikërisht për këtë, paka shumë për këtë argument, ne do ta konsumojmë bashkë dhe bisedën. Prej kohësh për çarkullon në Shqipëni një debat për atë që dikush e ka quajtur identitet shqiptar. A kemi ne një identitet shqiptar si të tillë? Puna është këtu që identitetet janë si studiosi i mirë njohur turk Omut Oskrimli thot identitetet apo procesi i formimit të identitetit kombëtar është një proces që nuk ndalon kurrë, është një proces ndryshe që mund njihet work in progress. Njerëzit gjithmonë i ndryshojnë identitetet e tyre. Mënyra se si shqiptarët e Shqipërisë për shembull e perceptojnë sot botën është shumë herë më ndryshme nga çfarë e perceptonin gjyshrit e tyre. E njëta gjë është edhe me rastin e Kosovës. Ka shumë njerëz në Kosovë që mendojnë që ata kanë një identitet me shqiptarët e Shqipërisë. Unë do të isha skeptik për këtë gjë, pasi shqiptarët e Shqipërisë variojnë shumë, varet në cilën zonë të vendit ti do shkosh. Në jug, për shembull, ku ortodoksia dhe helenizmi kanë qenë dhe janë më të fuqishme, ata mund të kenë një perceptim tjetër të botës, nga që mund të ketë një shqiptar i Gegëris. Edhe, e një të gjithë ndodhë edhe me rastin e Kosovarve. Kosovarët janë produkti një historie të caktuar, kanë një influencë shumë herë më të madhe të islamizmit dhe, apo më saktë, muslimanizmit në emrat e tyre, në jetën e tyre, në historinë e tyre. Dhe mendoj që të flasësh për identitet të shqiptarëve që ta thjeshtë zosh si që bëjnë disa demagogë si puna e Ismail Kaderes, për mua është një budadëllik dhe është diçka jashtëzakonisht jo shkencore. Të njëjtin procesun mendoj që e gjejmë edhe në kohën e të ashtu quajturës rilindje kombëtare në Shqipëri. Në qoftë se dikush fjala bie lexon shkrimet e Thimi Mitkos dhe i krahason me ato të Sami Frashvit, gjen dy shqiptar krejt të ndryshëm. Për Thimi Mitkon, shqiptari imagjinohet që tjetë grek, tjetë pjesë e qytetërimit grek, që duhet të helenizohet, ortodoksizohet e të tjerë. Për mendimtar, si pune Sami Frashvit, shqiptari duhet ishte një qenje shekulare, jo, që mos kishte shumë lidhje me fenë, dhe normalisht të ishte i lidhur me këto mitet që u përpunuan nga rilindja. Në qofse dalim tek generata e këtyre priftrive franciskan katolik, ata kishin të shpirtin e rikonkuistës që kërkonin pak a shumë zhdukjen apo konvertimin e muslimanëve në katolik dhe dominimin e muslimanëve nga katolicizmi. Prandaj që të flasësh për identitet të shqiptarëve, mua më duket domethënë një temë shumë thjeshtëzuese.
A keni ndjek debatin mes debatin e para do koshë mes Ismail Katarezit të nisën pak nga ky fundit për identitetin shqiptar, pra mes Katarezit dhe Recep Çoçit, s'ka një anë këtej edhe nga ana tjetër. Po, e kam djekur, bilas unë kam botuar edhe disa shkrime, një nga to e kam botuar në gazetën Java, apo revistën Java, gazetën, që botohet në Prishtinë, ku kam komentuar paka shumë romanin Viti i Mbrapsht i Kadares, i cili kohët e fundit u përkthye edhe në film, Viti i Kometës. Për mua, Kadareja është një mbeturinë e enverizmit në Shqipëri. Ai është një njeri që vuan akoma nga megalomania dhe nga ideja e totalitarizmit enverist. Por Kadareja ka një shift apo një ndryshim të madh, domethënë, në mënyrën se si e percepton identitetin e shqiptarëve. Nëse deri në kohën e komunizmit Kadareja imagjinonte shqiptarët si proletarë, të cilët do të arrinin atë kulminacionin e tyre me ndërtimin e socializmit në Shqipëri, me Enver Hoxhën si pejgamber apo profet të këtij vizioni mesianik. Me rënjen e komunizmit, Kadareja është rehabilituar pak a shumë nga Kisha Katolike. Dhe tashmë kërkon që atë vizion totalitarist që ai ka patur në kohën e komunizmit për të ndërtuar këtë kombin proletar pa dinë dhe pa iman, ai tani kërkon që ta konvertoj në një farë totalitarizmi katolik, ku kërkon pak a shumë që shqiptarët të shohin sikur të jenë katolik, të jenë të bardh, arian, terma të cilat janë jashtëzakonisht të vjetruar dhe që për mendimin tim i përkasin epokës së fashizmit. Unë kam ndjekur edhe përgjigjet e Recep Çoçes ndaj Katarez. Mendoj që Çoçja ka qenë pak më i ekuilibruar, sidomos kur ai i kundërvihet termave racist të Katarez dhe islamofobik kundër muslimanëve. Megjithatë mendoj që edhe Çoçja vuan pak nga ky idealizmi i asaj periudhe që në historinë e Shqipërisë njihet si epoka e rilindjes, e cila për mendimin tim nuk ka qenë aq monolite saç historiografia nacional-komuniste shqiptare e trajton. Pasi unë mendoj që epoka e rilindjes nuk do të njihej ndonjëherë në historinë e njerëzve që sot e quajnë veten e tyre si shqiptar, po të mos kishte qenë projekti i fuqive të mëdhaja, apo më saktë i perëndimit për të krijuar një shtet me këta ish musliman apo muslimanët e perandorisë osmane. Kjo mendoni pa që është vetëm një projekt i perëndimit, krijimi, po thona i shtetit shqiptar apo edhe i vetë kombit pas sa? Nuk ka pas një vetë dije shqiptare, domethënë në rritje që mund këtë kulmu me këte me rilindjen? Puna është kështu që në Evropë pas revolucionit francez, kur ndodhi lindja e kombeve moderne, ishin shtetet ato që ndërtuan kombe. Ne të gjithë mund të dim shëmbullin e mirë njohur të Mazinit në Itali, ku pas krimit të Italisa i deklaroi thënien e tij të famshme, tani që krijuam Italinë, duhet të krijojmë italianët. Procesi i krimit të kombeve në epokën e shtetit modern, të paktën nga historia në të modernist, dihet që është produkt i shtetit. Janë shtetet ato që janë